Jori dhe Kristi, shok me benefite, modelja i sqaron të gjitha. Marrëdhënia e Kristi dhe Jorit po komentohet shumë pas daljes nga Big Brother VIP, kjo pasi dyshja kanë qenë shumë të afërt me njëri tjetrin. Nisur nga kjo, një ndjekës i ka nisur Jorit një mesazh të tillë: ju të dy dukeni si shok me benefite. Jori e ka publikuar mesazhin në Insta Story dhe krahas tij shkruan: vetëm shok pa benefite.